Rikthehemi tek protestat ku rreth 100 subjekte tregtare në pedonalen e re në Fier kanë ulur qepenat në shenjë proteste për përfshirjen në skemën e re të TVSH-s. Ata thonë se taksa e re është e papërballueshme dhe hyrja e saj në fuqi në 1 prill do të thotë falementim. Protesta të tregtarëve ka pasur edhe në Korçë. Në të njëjtën kohë me bllokimin e katër rrugëve kryesore të vendit, biznesi i vogël zhvilloi një grevë 2 orëshe për të kundërshtuar përfshirjen në skemën e TVSH-s. Ata thanë se taksa e re i çon drejt falimentimit në një kohë kur fuqia blerëse sipas tyre ka rënë. Përfaqësues të biznesit të vogël në të gjithë vendin ulën qepenat në shenjë proteste kundër rritjes së taksës për vlerën e shtuar, në të njëjtën kohë kur qytetarët të mbështetur nga opozita bllokuan katër akset kryesore të lëvizjes në vend. Rreth 100 biznese në pedonalen e Fierit kanë protestuar për vonjën e TVSH-s. Jemi 100 biznese këtu që protestojmë sot, prandaj kërkojmë nga qeveria të rrisi pragun e TVSH-s, minimalisht ta kaloj te 50 milionë, pastaj po na kapin ne që ne nuk japim kupona tatimore te, do të na vë gjë po të dafuzën burg. Edhe një e përsërisim, ne e kemi të pa përballueshme, nuk e përballojmë dot. Sot do protestojmë kaq, ne nesër do bëjmë këtu prek plakat, do bëjmë kalamajtë. Protestojmë jo politikisht, protestojmë ekonomikisht. Të na ndihmoj se jemi në pikdallë. Ne nuk rezistojmë dot më. Jemi faliment, jemi me kredira. Ku janë burrë grua në një dyqan dhe u shefën mjek. Harron ajo qeveri që na u theq nesër me atë dyqan 4 metra katror u shefën familje, ta me një xhiro 1.7 milion lekë. Me çdo drejt mua më kalon dhe më vjen një urdhër që un kam kaluar që në 3 mars me TVSH-n. I bëjmë thirrje qeverisë që të rishikoj pragun e TVSH-s dhe duke ulur TVSH-n nga 20% ta çojë në 6% për produktet e shportës. Tregtarët e pazarit të Korçës pezulluan punën për 2 orë dhe kërkuan për gjysmimin e tarifës së TVSH-s që hyri në fuqi me 1 prill. Pas grevës, paralajmëruan se do të zbresin në protesta masive për të theksuar se do të shkojnë drejt falimentit për të mos rritur çmimet. Tarifa e pranueshme për ta është niveli 6% për produktet e shportës. Protesta të ngjashme pati edhe në qytete të tjera. Prej datës 1 prill nisi zbatimi i skemës së re të TVSH-s prej 20% për çdo biznes që kalon xhiron 2 milion lek.